Ajo shpi që ka misafir, ajo ka bereqet. Ajo shpi që ka misafir, ajo shpi ka lezetllëk. Ajo shpi që ka misafir, ajo shpi ka rahmet Zotit. Ajo shpi që s'ka misafir, e kam tregu njëherë. Ato shpia që nuk të hy misafiri asnjëherë, ajo shpi është vorr. Ajo shpi është vorr, edhe pse ndoshta jetojnë njerëzit, se kërkush s'ta viziton shpijën tane. Përpara, te ne ka pas fukarallëk. Edhe këtë e dina që jena konë ma fukara se sa çka jena tash. Domethonë, fukarallëki ka shku tu dobësu, edhe kanë ardhë njerëzit që kanë ma tepër pare në dorë. Ama përpara kur ka pas fukarallëk, ka pas bereqet edhe lezet. Se e ka prit mysafiri. Shpija tona ndodh shpesh herë që, kqyre, jo çdo shpi e çdo kujt nuk ka bereqet. Ama shumica e shpijave dërrmuese janë që nuk kanë bereqet për disa arsye. E para është që, domethonë, lyp me lyp me pat një kujdes shumë të madh që me prit mysafirin me shumë qef. Ti mundet me t'ardh mysafir në shpi, ama me prit mysafirin edhe me qere, ose nuk ki pat qef, ose tash e ka një fjalë të re, po vjen mysafiri pa lajmëru, domethonë, disa kushte ja kena vendos ne shoqërisë tonë që, ej, mos i shko kërkujt mysafir pa lajmëru, përpara të ka ardhë pa lajmëru. Sot me të ardhë në çaj, me të ardhë në kafe, me të ardhë një mas darke, ti e bën punën e madhe. Paramendo domethonë, sa është dobësu ai bereqeti në familjet e tona. Për këtë arsye, nëse doni me ditë pse ka hup bereqeti, edhe pse ka hup lezetllëki në shtëpiat e tona, është shumë jena largu, ama shumë jena largu pi mikpritjes misafirëve. Ajo shtëpi që ka misafir, ajo ka bereqet. Ajo shtëpi që ka misafir, ajo shtëpi ka lezetllëk. Ajo shtëpi që ka misafir, ajo shtëpi ka rahmet Zotit. Ajo shtëpi që s'ka misafir, e kam tregu njëherë. Ato shtëpia që nuk të hy misafiri asnjëherë, ajo shtëpi është vorr. Ajo shtëpi është vorr, edhe pse ndoshta jetojnë njerëzit, se kërkush s'ta viziton shtëpinë tane.